është Mercedes GLI, viti pronimi 2020, 4.0, diesel me 335. Komoditetin e Mercedesit, zbesoj që ka një vetur tjetër që e ban. Është si për tri, si për të më shumë, si për gjithë, është kërë komod. Në vëzitë nuk lodhë heqë për gjithë shka. Mercedes është për mendimin tam një më një për veturave, për gjitha veturave shka gëzistojnë. Është një vetur që dimrit që nuk e ka asë një vetur tjetër që egziston që më ka borë për pjetëve e ka që këtë cenë. Nuk i le gumat me një ven, i le viz gumat për mos me shlajfit me metë njëtin ven. E vetë me vetur që është, Mercedes e ka përnë. Vetur atje nuk e ka. Mendoj që PS më shtu me bon të 405, po nuk ja vlenë shumë me investu se këj gjitha i ka. Gjitha i plëcon, për gjithë shka. Zakonisht ku ta shojnë tukëcy, është diçka kajt ekstra ko shumë në Suarek që kanë qitë edhe në TikTok, që e kom bon disa herë në për qytet, edhe kanë qitë në TikTok i ka ndohëm një person në kanon, tha si, sa pare ki pagu për këtë punë që po këtësen ekstra. E është diçka maj veçanë se Mercedes atjerë. Ky Mercedes, hargjimet nuk i ka të më dhaja. Hargjimet më varët për motorit se i ka të ma, shpenzimit ka shumë të vogla. I hargjën 8.5, në mund me i gra normal. Me i gra ma shpet, dikun 10.000 majt, ma shumë nuk ka shpenzimit ma të më dhaja. Një servis i këti në kushton, dikun rrëth 2500 euro. Mendoj fillnat mja bo ma të më bëjë 23 col, se i ka 21 col, me lëshu pak ma poshtë, edhe ndoshta o mja në rrumë mas një kohë folin me bon tjetër në një gjyë. Përveç Mercedesit mu, nuk mendoj me vëzit. I lom onash që i kam marra Goldpanset. Goldpanset i kam marra, i kam Goldpanset, po për kërre, familjor, për kështu, Mercedes nuk e ndroj asë në kërre.